Rruga e Arbrit mes dy lagjeve të Buqizës e kryesisht pranë fshatit Vajkale është kthyer në një makth për banorët që jetojnë përgjatë saj. Në këtë aks rrugor, i cili është pjesë e rrugës së Arbrit, ka ndodhur disa aksidente me pasoja edhe në humbje jete. Por aksidenti i fundit fatmirësisht ishte pa pasoja në jetë njerëzore. Një grua e cila po drejtonte mjetin e saj tip Audi doli nga rruga pikërisht në këtë vend dhe u përplas me banesën që ndodhej pak metra larg rrugës. Banorët që jetojnë aty shprehen se kjo rrugë është shumë e rrezikshme, pasi mjetët ecin me shpejtësi të lartë. Situatë më problematike është kalimi banorëve nga njëra anë e rrugës në tjetrën, pasi në mungesë të një nën kalimi, detyrohen të kalojnë përmes rrugës. Në rrezik janë edhe kafshët shtëpiake, të cilat dalin në kullot. Banorët i bëjnë apel autoritetit rrugor shqiptar që të ndërhyjnë duke riparuar mbrojtset metalike, si dhe të ulë më shumë kufizimin e shpejtësisë. Tu e bën një aksident para ca ditësh. Ajo shpëtoi, shigjë që i vajza shpëtoi dhe për familjen e vetë dhe të gjithë këtu. Po ne këtu jemi burim aksidenti. Për arsye, që nga dita që bë aksidenti, arreshëja nuk ka fare me vu dorë që të rregullohet patën lambrën mbrojtëse. Ti veni këtu, se për arsye, se këtu është edhe stacion ku vinë nxënësit e shkollës, nga Vajkali numër 2, dhe shkojnë ke shkolla Shifjet Tanxhi, dhe këtu kalojnë edhe kafsh, kalojnë edhe njerëz, dhe këtu tabela është me 80-60 orë. Na kemi shku të nga kuë për ato, këto këtë punë e ka në arreshes, duhet dhe tabela deri në 30 km, 20 km, ose ndalim plot. Sepse është burim aksidentin, jo vetë është, makina ka shku direkt e këtë shpia e Samir Balës. Dhe përfundimisht me arim a unë me fut të le njërëve men, që bëhet, të mërëm qafë komplet familjen. Dhe për ne i lutim shtetit, i lutim njërë të arreshes ato, të vinë të regulojnë mërën mbrojës, dhe të shofin dhe gjene e këtyre familje këtu, që në rrezik përheshëm tu. Se këtu e bërim aksidente, unë i kthej shumë e budje, e bërë tre aksidente këtu. Një aksidente e bërë atje matan, ju e dini, se nuk du me lëndu në familjet, a i gani kodri, aty humbi jetën. Mani, këtu e përplas një makinë tjetër këtu. Këtu e bërë dy herë aksidente që e bërë këtu, dy aksidente, një një është i papërfrisuar, kërë e kitër e këtu e deklaru me që e bërë aksidente, a rëshe nuk ka fare që të vejë dorë, patën, të rregulloj e të mërë masa, sepse ne jemi taksa paguës të shtetit, ne paguajmë paret. Po së punë legu këtu, ja vinë zonë dhe shkollës këtu. Thash edhe një parë, vinë zonë dhe shkollës, dhe zonë dhe shkollës këtu, shkën shdo ditë, vje, fëgori se sot pri pandemis, shkolla polo me turne. Dyherë në ditë vinë këtu zonë dhe shkollës, në lojnë këtu. Po të bëti burim fëgori i në zonë, që do këtu? Shive që në të marë një makinë tjetër, që ba? Një shpirë mërë në burit botës. Banorët e fshatit Vajkal në Buqizë shpresojnë që të ketë reflektim nga institucionet përgjegjëse, sa ende nuk ka ndodhur ndonjë tragjedi njerëzore.